ndryshe. Tani për herë të parë në thënë gjatkohës që ti ke filluar politiko në Top News, ti do jesh edhe një orë mbas emisionit tënd. Po, është edhe është e fundit sonte, është puntata e emisionit fundit të sezonit, po e mbyll. Domethënë ti do ta mbyllësh sot për vete dhe do rrizë një orë me ne. Në ja, ai s'ka mbyllur gjë sepse atë po diskutoja me Fredin për impenjimet e reja që ka marrë përsipër drejtori pranë Partisë Demokratike, që është zëdhënësi i shtypit, drejtori i ndjes, drejtori i komunikimit. Ka një ngarkesë të shtuar, sepërket kohës që ai do të dolte shumë ta kishte të vetën. Ja, pyetja parë kjo është. Sa të thotë ti jesh drejtori i komunikimit në një parti? I zyrës komunikimit. Po shikoj, është ende një gjë e re për mua, duhet ta është një kal i hasdisur, nuk e njoh. Kaliçil. Si kaliçil. Se kur e dëgjoj kështu këtë kujtuar. Drejtori komunikimi duket si një detyrë kështu si që s'ka shumë vlerë. Jo, s'ka shumë vlerë. Ka shumë punë. Ka shumë punë. Tani nuk e di sa vlerë ka. Ka vlerë, ka punë dhe pastaj vlerën e merr te a e bën si e bën punën. Mendoj, kjo është sfida. Do të thënë, funksionon tamam si një institucion, po them, shtetëror, të cilit ka një këshilltar për këtë, ka një drejtues komunikimi, ka një apo jo, s'është kështu ajta gjë. Jo, ne jemi një grup aty i komunikimit që, si më thën, formsojmë çfarë thotë, çfarë duhet thotë, çfarë Partia Demokratike, çfarë thotë kundërshtari, si duhet të reaguar e më radh. Pra është një aparat i tërë që merret me komunikimin dhe antikomunikimin kot. Pra merr edhe me fjalën që duhet përdoret në komunikim, sepse janë shumë të kujdesshëm në përdorimin e fjalëve. Ka kaq shumë ngarkesë, sepse ngarkesat politike në Tiranë ju i dini, në Shqipëri janë të ka konsum të madh. Ti për herë të parë ke marrë një pozicion në PD? Po, herë të parë që bëj diçka në PD. Si është punosh me Berishën? Është komode deri më tash për atë javë. Po, po s'ka liberakju. Tani ka pozicion i ri, ne kemi këtu. Është komode, zoti Berisha është shumë komod. Ka ndoshta këtë aurën e njeriu të ashpër, po nuk jo, është ha? Jo, është Fredo, drejtojmë kështu me këtë emër, Fred? Po patjetër. Okej, okay, Fredo. Erdhi ky pozicion si miksim i bindjeve tuaja politike, i profesionit edhe i vendindjes? Un kam përshtypjen që shpresoj të ketë bëj me kanë menduar që kam një ekspertizë dhe di të bëj diçka, do të mos ketë pra, më tepër për profesionin pra. Po, patjetër, mos ketë lidhje me asnjërin, me po sigurisht edhe tani të komunikosh ose të bësh aparatin e komunikimit të një force politike në këtë rast, është mirë që edhe të besosh tek ideologjia e djathtë. Patjetër. Mos ti jesh megjithse ta ekspertët e komunikimit që quhen spin doctors janë si avokatët ose pretendojnë ose duan të jenë si avokatët që mund të mbrojnë gjithçka dhe çfarë do. Pra ka edhe të në Amerikë të paktën ose në Angli ka që mund të kenë dhe bindje të majta apo punojnë për një parti djatë ose e kundërta. Zëdhënësi është zëdhënësi shtypit të partisë, është nomenklaturë e drejtorisë tënde e zëdhënësi i shtypit është direkt në nënvarësi të kryetarit të Partisë Demokratike. Zëdhënëse e Partisë Demokratike është Floriana Garo dhe është direkt e varur nga kryetari i Partisë Demokratike, në këtë rast zoti Berisha. Unë jam strukturën vetë dhe unë jam direkt i varur nga kryetari i Partisë Demokratike. Drejtori i komunikimit është nomenklaturë e kryetarit të partisë. Patjetër. Patjetër. Me jepit të pagesës, ne kemi bërë një eksponent tjetër dikur të Partisë Demokratike sepse ishim kurioz dinim se si funksionon një organizatë, siç është organizata partia. Partia ashtu. Pra ka një strukturë që paguan tani rilindja, rithemelimi nuk është se deri tani ka një vendim gjykatë pra të shkallës së parë, nuk ka të shkallës së dytë pra që shpërfitim të pritet dalë. Është çështja në rithemelimi ka një strukturë financiare pra ku paguhet nga dalin pagat. Po patjetër. Sigurisht. Është okay. Po, sigurisht. Okay. Jo, është struktura është ajo që ka qenë, nuk kanë buxheti shtetit, buxheti shtetit jep tek. Struktura është ajo që po ato që janë në strukturën tjetër, ato marrin, paguhen? Ata janë kryesisht deputet. Jo kryesisht, po janë deputet, që paguhen nga parlamenti. Ka dhe shumë punë paguhen nga ne. Është kuptomi, ka dhe shumë punë vullnetare, kryesisht partitë politike janë, por ne jemi në po themi në funksione ekspertësh. Nuk jemi njerëz politik. Apo militant. Një pjesë e mirë aty është. Mund të quhen partitë politike si organizata jo fitimprurëse?
Nuk e pyetje interesante, nuk e kam menduar. Po nuk e di. Si OJF janë? Po marrin subvencionime edhe nga shteti, po dhe nga donatorë të ndryshëm, gjithsesi. Ta ishte një pyetje sa le, se kam hasë harroj sepse është më tërmend rasti për të shfrytzuar në thonjë sa Lelën. Kemi tentuar para ca kohësh, kemi komunikuar edhe me zonjën Garo, e cila nuk na e vari fare, sepse do donim, por tani kemi rastin se përveç lajmit që kemi Lelën këtu në studio, kemi edhe një lajm tjetër që Lela do bëhet mundur ardhin e Zotit Berisha këtu në studio. E kemi tani apo jo? Patjetër. Ua. Po morën Berishën këtu. Por Zotri, po un, po un ja pesë sy të dy. Trojës, me që sa vet fillim kryeterës, si ka i ardhur. Se jo, se jo. Të prish punë për emisionin në pozicionimin yt në Partitë Demokratike. Domethënë, po unë e lë, ky është emisioni i fundit, sigurisht. Ti nuk do ta ribësh më? Jo, jo, nuk ka. A ti je fundit fare? Po, është i fundit fare. Nuk do kishte kuptim se un kam një pozicion atje, i cili nuk më lejon që të dal si gazetar. Tani edhe kur të dal në daljet e mia do jemi detyruar ta konsideroj veten jo drejtor i komunikimit në Partinë Demokratike. Pra nuk mund të jem në parti dhe dal të them që jam analist i pavarur. E kanë bërë disa kolegë të mi. Ka shumë. Un kam mësuar prej kësaj dhe kur ata e kanë bërë kam thënë që nuk është etike ta bësh. Dhe tani që erdhi koha nuk mund ta bëj dhe sepse s'duhet ta bëj. E shijove televizionin? Po, patjetër, televizioni është. E shijove emisionin domethënë si shumë. Po, shumë. Ambient shumë i mirë i Top News, i Top Channel-i në përgjithësi. Ambient i relaksuar dhe po, kjo i shton. Po kështu të duket eksperiencë që mund ta bëja apo mendon që nuk e... Jo, do e bëja me kënaqësi, po të mos ishte kjo ndërprerje. Me thënë të drejtën, po të mos ishte kjo ndërprerje, unë do të sigurisht do kërkoja ta bëja, tani nuk e dija do mbesohej ta. Dgjoj, ajo qetësia jote të vazhdoja, po unë do doja. Ndryshe, Top Albania Radio.